Bidenit po lehtësohen simptomat e COVID-19. Gjendja shëndetësore e presidentit amerikan Joe Biden është duke u përmirësuar pas infektimit me koronavirus, ka thënë mjeku i tij me 22 korrik. Tërsa presidenti është izoluar në shtëpi në bardh një ditë pasi ka rezultuar pozitiv me këtë virus. Në një letër të lëshuar nga mjeku i shtëpisë së bardh, thuhet se Biden ka pasur pak temperaturë në orët e vona të 21 korrikut, mirë po në mëngjesin e 22 korrikut ajo është ulur pas marrjes së ilaçeve. Sipas mjekut, frymarrja e Bidenit është normale. Simptomat e Bidenit vazhdojnë të jenë të ngjashme me rrjedhje dhe undje, lodhje dhe kollë lehtë, siç është thënë edhe në letër. Në të përmendet sërish se Biden është duke u trajtuar me Paxlovid, ilaçi kundër koronavirusit kompanisë Pfizer. Biden, 79 vjeçar, është konsideruar me rrezik të lartë për shkak të moshës që ka. Në deklaratën e shtëpisë së bardhë, me 21 korrik është thënë se është i vaksinuar dhe ka dy doza përforcuese. Në një video që ka publikuar në Twitter, me 21 korrik, ai ka thënë se po kryen shumë punë duke falënderuar mbështetësit për kujdesin. Ende nuk është e qartë se ku është infektuar presidenti Biden.